Mirëmëngjes nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Takojmë së bashku në këtë ditë të premte datë 18 maj për të qëndruar në transmetim direkt deri në orën 9. Do të fillojmë direkt me titujt kryesor të gazetave dhe nisim me të përditshmen Panorama, e cila sot hapet me krye artikullin vendimi i qeverisë të përndjekurit emrat e rinj që dëmshpërblehen. Qeveria miraton listën e re të ish të përndjekurve që dëmshpërblehen, emrat e përfituesve të kategorisë parësore dhe sa para marrin. Rrëfimi i Lir Demalis, si më mori peng 2 ditë në hotel sigurimi për të më rekrutuar. Samiti i Sofjes bëhe perspektive europiane për Ballkanin, jo për antarësim. Guvernatori kur do të nisin masat për euron. Cili, këto 15 vite u themelua tregu i edukimit, koha për lançimin e reformës. Dëshmitari X del me fytyrë dhe emër në audiopërgjim Mjamun dhe Agron Gjafaj. Po vëzhgojmë rastin Gjafaj, jo dënim për fajt të një antarit të familjes. Është ky deputeti Merkel. Të plot intervistën e keni në faqen 7. Çfarë mësuam dhe do të mësojmë për rastin Gjafaj nga Preç Zogaj, mjaft për hatër të njeriut dhe të Zotit nga Gjergjmeta. Sjellësit e fatkeqësisë Rama nga Klevis Balliu, këto janë titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Shkojmë tek shekulli, zbulohet denoncuesi Agron Gjafaj, trafikant droge dhe makinash. Intervista, PD prezantoi dëshmitarin X, Albert Veliu, 51 vjeç nga Vlora, që akuzoi vëllain e ministrit të Brendshëm. Veliu flet për përgjimin si akmarrje ndaj Gjafajt, arrestimet në Itali dhe Shqipëri dhe jeta mes alkoolit dhe borxheve. Korç, 27 vjeçari, vdes në komisariat, familja e dhunuan. Nga Tirana nisën ekspertët mjekoligjor dhe policor, prokuroria urdhëron marrjen e kamerave dhe hetimet. Enea Ftoj, i arrestuar për vjedhje me dhunë, u gjeni vdekur dje, ndërsa familjarët e prisin në gjykatë. Ballkani nuk është akoma gati për këtë hap historik. Samiti, Sofje, vendet e BE-s deklarat me 17 pika, por pa një ide të qartë për zgjerimin. BE-ja ripohon mbështetjen e saj të qartë për perspektivën e Ballkanit perëndimor. Opinion, kualifikim edhe për drejtuesit e shkollave. Koment, krim dhe jo ndëshkim. Intervista Torsten Fraj, përballë ligjit duhet jenë të gjithë njësoj. Ekspertiza, kosovari i djegur në fushë Krujë, Xhafer Osmani ndroi jetë nga zjarri. Durrës mashtroi ish drejtorin e postës, Julieta e Facebookut rrezikon 5 vjet burg. Shekulli shëndet, Lindita Myzyri, mos mbajtja e urinës të femrat, shkaqet dhe trajtimi. Fizioterapisti Petrit Drini, dhimbja e gjujmëve, terapia për të forcuar muskujt e brendshëm. Besa Nikasani, KPK, 4 pasurit që nuk justifikoi prokuroria. Zbardhet vendimi i shkarkimit të prokurores së gjykatës së apelit Shkodër për apartamentet, garazhet dhe makinën. Elbasan, 203 përfituesit e certifikatës së pronësisë. Hipoteka publikoi listën e përfituesve të certifikatës së pronësisë pasi janë pajisur me leje legalizimi. Janë këto titujt kryesorë të shekullit për sot. Ndalemi tashmë te gazeta shqiptare, si do përfitoni pension kur si keni vitet e plota. Formula dhe shembuj konkret sa duhet të paguani dhe sa do të përfitoni. ISSH, masa e kontributit sipas pagës minimale të miratuar në periudhën kur bëhet pagesa. BE në udhkryq nga Ilir Kalema, i han perspektive hapur për Ballkanin perëndimor. Audiopërgjimi PD zbulon dëshmitarin Veliu me Agron Gjafajn, trafikonim kokain. Rama në samitin e Sofjes për qafimet të ngrota me Juncker dhe Vučić, Macron jo zgjerim BE-s. Tahiri, avokati do lirimin, prokuroria arrest me burg, 2 akuzat për ish-ministrin, avokati apeluan vendimin, nuk janë prova. Ambasada e SBA-s fillonin plotësimin e formularit online, afati fundit kur mund të shpalleni fitues, dokumentacioni që duhet. Dosja në hipoteka luizni 203 pronarët në qarkun e Elbasanit që kanë gati tapit e shtëpive. Emrat, 27 vjeçari gjendet i vdekur në paraburgim, familjarët akuza polici se vrat në qeli ka shenja. ATP, lista me 1800 pronarë dhe riblerësimi financiar për dosjet e plotësuara në vitin 98. Të ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare. Shkojmë tek shqiptarja.com. Dëshmitari X, 18 gënjeshtrat e Albert Veliut që kompromentojnë kauzën e PD-s. Zbulohet dosja italiane e babales së Partisë Demokratike. Përgjimi misterios, Engelejda Libeaj e realizoi një gazetar. Po pse më duk ky zëri këtij gazetarit Moses Saljani, apo gabova unë? Gaboj, a? Nuk e dëgjova me aq vëmendje. Ky që bënte pyetjet që ngacmonte, ç'është barishtja i thoshte. Dëshmit të mos dish tani ç'është barishtja?
Dëshmitari PD-s gënjen për përgjimin provokimin hashashi në kohën e dënimit dhe qefmbetjen, forcohet teza e montazhit për interesa politike. Albert Veliu kam punuar me Agron Gjafën, desha ta vënë në provë. Tension në kuvend, Basha, terror mbi dëshmitarin, protesta popullore, Balla, super dëshmitari, një mashtrues i paguar nga PD. Nusja e Mamina si t'i vuri 6 kushte për t'u martuar 3.4 vite burg për mashtruesen. Enertila Beqja hipnotizoi postierin dhe i mori 53 milion lek, profil me Aleksandr Gjoka. Kërkesa, ish bodyguardi Sali Berishës dori hapjen e dosjes së Zemajdarit, Izet Axhia kërkon rigjykim, pasi nuk ka qenë prezent në gjyqin për vrasjen e Ajdarit. Opinion, 20 kg hashashi babales ndryshon linjën politike të PD-s për drogën. Vdes në komisariat 27 vjeçari dyshohet se u rra nga policët ekspertiza mjeko-ligjore zbulon shenja dhunimi në trup, prokuroria nisetimet. Autoriteti i dosjeve Sula, dosja revoltës së Spaçit dëshmon se Shqipëria pati disidencë të vërtet. Ekspozohet për herë të parë dosja, pushkatimi i 4 protagonistëve, Palzefi, Skënder Daja, Dervish Beko e Hajri Pashaj dhe lista e 82 personave që u ridënuan, janë këto titujt kryesor të shqiptarja.com. Dalemi tashmë me titujt kryesor të gazetës Dita, Babalja dhe Babolja. PD nxjerr identitetin e dëshmitarit X për të shpëtuar regjizorët që përdorin mjerimin e një trafikanti. Kush është Babalja i Vlorës, Albert Veliu dhe historia e tij kriminale, kontraditat në deklaratën e tij dhe roli opozitës në inskenimin e një shantazhi ndaj ministrit të Brendshëm, kush është gazetari që u përdor dhe zhvillimet që priten nga prokuroria. Vargje, mos e ndyni emrin e Sovran duke i rënë daulles idiote. Kopukët, debilët dhe rasti Xhafaj si mjerimi i opozitës, analiza nga Bedri Islami. Destabilizimi ose durimbami i dytë i opozitës, analiza nga Merobaze. Vëllai i Xhafajt, koka e çdo njeriu është mbi supet e tij, ta askujt tjetër. Është kjo intervista në faqen 10 me sociologun dhe diplomatin Fatos Tarifa. 38 vjet pas vdekjes, testamenti e Qerem Çabeit, udha e shkronjave për mësues Qani Zaimin. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Dita. Shkojmë tek tema. Dëshmitari X që vënë në siklet Bashën dhe PD-n. Të gjitha nonsenset dhe gënjeshtrat e vlonjatit të Selis Blu. Prestigjozja dhe independent Rusia ka kthyer syt nga Shqipëria, financimi rus i PD-s promovon destabilitet në rajon. Aleati gjerman i Bashës, Fatmir Xhafaj, nuk mund të dënohet për fajt të vëllait. Antena brenda familjes, Grigja mbledh kujtime për vjetorin e marrëveshjes Luli Rama. Historia e panjohur, atentati dështuar me bombë ndaj Ramiz Alis në mitingun e Hasit në 1983. LSI në hall, teqeja jon sot ka mbetur pa baba dhe pa çantën e zezë. Merobaze, rradha që Lulzim Basha të pastrohet nga akuzat. Spartak Ngjela, çështja Xhafaj hapi një epokë të re, Shqipëria hyri në rrugën e moralit. Keti Bashdari, Lul gjej një skenar për të qenë, janë këto titujt kryesor të temës për ditën e sotme. Ana kishte munguar. Ndalemi tek Mapo, dëshmitari X, rrëfimi Albert Veliut mbi implikimin e Agron Xhafajt në trafikun e drogës. Shfaqet në skenë Albert Veliu, dëshmitari X që pretendon se takoi Agron Xhafajn, vëllain e ministrit të Brendshëm, dhe konfirmon bisedën me të në lidhje me trafikun e drogës. Rrëfimi plot i 51 vjeçarit dhe çfarë ndodhi pas publikimit të audiopërgjimit. Dyshimet se në grupin e trafikut janë përfshirë drejtues policie dhe situata në cilën ndodhet Veliu dhe familja. Basha kërcënon Ramën dhe Xhafajn me protesta popullore nëse preket dëshmitari. Balla e quan PD në organizat mafioze. Lexoni të plot në faqen 3. Bashkim Shehu, s'ka vdekje të artit, tani thjesht jemi kulturalisht në kohë të këqija. Suplement Mapo shëndetit, ndryshoi provimi i shtetit për infermierët, është kjo kërkesa. Melanoma, kush rrezikohet nga kanceri i lëkurës. Muaji Ramazanit, këshillat e mjekëve, ushqimet dhe kujdesi shëndetësor gjatë agjerimit. Macron skeptik për negociatat, çdo zgjerim i BE-s duhet parë me rreptësi. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk, skeptik në Europë për diskutimet për zgjerimin. Nuk kam dyshime që në të ardhmen mund të kemi mjaft probleme dhe diskutime, por procesi duhet të jetë i qartë. Në këtë kontekst, a mund të shpresojmë për hapjen e negociatave? Editoriali ditës nga Ervis Iliazaj. Jashtë dhe brenda Europës nga Kristaj Xharo. Halli më i madh i Tiranës urbane që nuk po ja qan njëri nga Gentian Kaprata. Raportuesi për Shqipërinë, fraj përballë ligjit duhet të jenë të gjithë njësoj.
Ka dhe një ngërç nga Bujar Kabëxhiu, arrestoni 511 ose ndërpresim negociatat, ultimatumi i fundit, këto janë titujt kryesorë të gazetës Mapo për ditën e sotme. Shkojmë te gazeta Sot, tirazhi 10.000 kopje, nisin procedurat për të rihapur dosjen Hajdari. Izet Haxhia dorëzon kërkesën në gjykatë, avokati zbardh rrugën që do të ndiqet. Skandalet në KLD me ndëshkimin e gjyqtarëve, zbardhet bilanci i punës së 13 inspektorëve, ja ankesat që ka refuzuar secili prej tyre. Rrëfehet dëshmitari X Albert Veliu, ja lidhjet e mia me Agron Xhafajn e vura në provë për një rrugë me drogë në Itali. Vishet me mister deklarata e dëshmitarit X, u ekstradua nga Italia në 2013 për trafiqe makinash, ja pikpyetjet gjatë rrëfimit. Zbardhet letra e Komitetit Qendror Sovjetik kundër Shqipërisë, Enver Hoxha e Mehmetçeu hipokrit, sulme dhe shpifje ndaj nesh. Qeveria miraton dëm shpërblimin për 142 ishte dënuar politik, ja lista me emrat dhe shumën monetare që do të përfitojnë. Mbyllet faza e parë e llogaridhënies se Rama gati listën me drejtorët që do të shkarkohen ja sektorët që preken. Opozita bllokon parlamentin, Basha sulmon Ramën dhe Xhafajn shton thirrjet për largimin e ministrit. Monika Kryemadhi kërcënon Arta Markun dhe Donika Prelen, Robert Bitri refuzon sërish të bojkotoj parlamentin. Edi Rama merr pjesë në samitin e Sofjes, liderët e BE-s kërkojnë luftë të ashpër ndaj korrupsionit, ofrojnë mbështetje për integrimin. PS paralajmëron opozitën, drejtësia e re që po vjen do të hetojë 21 janarin gërdecin dhe aferën në rrugën e Kombit. PS-ja. Në vitin e saj. Drejtësia që po vjen më? Po, patjetër. PD kampione për shpifje dhe gafa deri te Xhafa, morali dhe një paralele mes dy ministrave të brendshëm. Cilët ishin veteranët që takove në Cerrik, zoti president? Janë këto titujt kryesorë të gazetës Sot për ditën e sotme. Do të ndalemi tashmë me titujt kryesorë të gazetës Koha Jon, PS sul mafios, prokuroria hetim urgjent. Taulan Tuballa akuzon kreun e PD si kryetar të një bande kriminale që ka sjellë një dëshmitar mashtrues të alkolizuar dhe të paguar për të krijuar destabilitet në Shqipëri, ndërkohë Albert Veliu i Vlorës ruhet në masa të rrepta sigurie, sepse në qeveri kanë frikë se mos e vrasin njerëzit e Bashës edhe grupet kriminale për destabilitet. E që më pas të thonë se vrau qeveria e Edi Ramës. Ua. Nami. Lulzim Basha flet për një kupol mafioze qeveritare, e cila mbron ministrin nga Frika e Fatmir Gjafës, ka dosje në tavolinën e tij për disa grupe kriminale të lidhura me qeveritarët e lartë. Rama, sipas dëshmitarit të PD-s, i bie që toka nuk është e rrumbullakët, tregon që është katror, Shqipëria ndodhet në polin e veriut. Lulzim Basha, dëshmitari ynë, provoi se qeveria është e kapur. Eriun Braçe, ky është gru shteti Lulzim, kjo punë ndahet me burg. Monika Kryemadhi, Rama të ikë drejtësinë do ta bëjnë qytetarët. Vasili, kryeministri Rama, duhet marrë me ndjekje penale. Presidenti me Eugen Bushpepajt për fajësimi dinjitoz i Shqipërisë në Eurovizion. E bukur ishte, një nga fotot e më të bukura. Jo, shumë e bukur është foto, thosha, kërë kanë Terezi? Këta namin këte. Ata po qajnë, beti partia pa babasën, ata po nëse. Telegraf, drejtësia rrëzon Qazim Sejdinin, gjykatat shqiptare rrëzojnë për të tretën herë. 3 kërkesë padite Qazim Sejdinit, i cili paditi Telegraf duke kërkuar 150 milion lek. Pse denoncoi kapjen e kamionit me 8 ton drogë, veprimi i cili u krye nga agjencia doganore që drejtohet nga bashkëshortja e Qazimit, për të cilin krimet e rënda kanë filluar hetimet. Si e çliruam Shqipërinë në nëntorin e 44-s, flet ish partizani 14 vjeçar Abaz Hoxha, heroizmi i brigadës së 5 sulmuese, takimi i parë me Mehmetçeun, fitoria në Tiranë, analfabetizmi dhe pranimi në parti. Rama nga Sofja, ftes opozitës për pakt kombëtar për Europën të zgjedhin bashkarisht prokurorin e përgjithshëm. Deputeti Gjerman reformat në Shqipëri, rasti i ministrit Xhafaj dhe procesi penal për ish-ministrin Tahiri. Kastriot Islami, Jeruzalemi, a do të marrë Shqipëria pjesë sot në mbledhjen e jashtëzakonshme në Stamboll? Flet dëshmitari i videos Albert Veliu, Agron Xhafaj komandon gjithë Vlorën, zëri është i tij pasi ajo atë punë ka bërë deri tani për shkak të lidhjeve me kreun e policisë. Reagojnë Basha, Rama, Kryemadhi, Berisha dhe Vasili. Bylyk Bashi, si e falsifikoi Xhafaj nenin e ekstradimit, Korçi, arrestuar i vdes nga torturat në komisariat, Elbasan, lëvizte me armë, prangoset i forti i tregut. Flet Albana Çakshiri, Miss Summer World 2018, një nga eventet elitare të bukurisë në botë është ngjisur me Shqipërinë, vajzat konkurrente, mikpritja shqiptare dhe finalja e 19 majit, gjeje se ku mbahet finalja. Në Kavaj. O hapni syt o njerëz, Serbia të njoh pa kushte Kosovën, janë këto titujt kryesorë të Telegraf për ditën e sotme. 55 e perditshme e pavarur.
Dëshmitari X nxjerr vllof mashtrimin e ekspertit të përgjimeve Edi Rama. Opozita denoncoi dje në kuvend mashtrimet e Edi Ramës në lidhje me bisedën e përgjuar midis dëshmitarit X dhe Agronxhafajt. Kryetari Lulzim Basha në fjalën e tij në kuvend denoncoi pikërisht kapjen e shtetit për Edi Ramës. Po dje u bë i njohur te identiteti i dëshmitarit X, i cili pohoi dhe vërtetësinë e bisedës duke lënë me gisht në gisht, ekspertin ndërkombëtar Edi Rama. Kështu e ka shkruar. Berisha, betejë opozitës kundër krimit dhe drogës do të vazhdojë. Media franceze dua të vend, por s'mund të jetojë aty të rinj shqiptar pa të ardhmen. 1973 revolta e Spaqit, dënimi i grupit të flamurit nga Kastriu Dervishi. Kryemadhi fundi i parlamentarizmit Edi Rama po i ngul thikat. Kumbaro atentat trashëgimisë kulturore. Këto ishin titujt kryesor të gazetës 55. Shkojmë tek rilindja demokratike. Titulli kryesor, rrëfimi i babales. Zëri është real, i imi dhe i Agronit. Ato të gjitha janë gjëra që janë fakte reale, si zëri që kemi folur. I kërkova të më bënte një nder për të hedhur barishten për Itali. Agroni më tha, do veshte Ermali, nuk di qa është ai, shef Kufiri. Kishte lidhje me drejtorin e Vlorës, bëhe shumë, ishin të gjitha të zgjidhura, rrugët ishin të gjitha të hapura, por kërcënimi më i bukur që është bërë, ti vesh djalit e puna se duam të ruajmë baban. Basha, Gjafa, pjesë e skenarit kriminal të Ramës. Ky është Ermali, drejtori i Kufirit dhe garanti i drogës Agronxhafës, degradimi i qeverisë ku të drejtorët e policisë rezultojnë garant të drogës. Është edhe fotoja. Ky ekspert se kur dilte tani punonjës policie, nuk e di. Ndalemi tashmë tek integrimi i parlamentarizmit drejt fundit. Kryemadhi Rama ka frikë, koha e drejtësisë po vjen. Bëhe, vendi Ballkanit është Europa, duhet bërë më shumë për shtetin ligjor dhe luftën kundër krimit. Të miturit që po rriten në landfill, fëmijëria me splehrave. I gjithë populli është kundër kryeministrit prokuror dhe kundër drejtësisë së partisë. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili ka dhënë këtë intervistë. Fraj, mazhoranca refuzoi prokurorin për Tahirin, askush nuk duhet të jetë mbi ligjin. Qeverisja largoi shqiptarët nga vendi, kërkesat për azil pengojnë negociatat. E dua të vend, por nuk mund të jetojë aty të rinj shqiptar pas një të ardhme. Standardi i ulët i jetesës e Eurostat, shqiptarët paguhen më pak se të gjithë të tjerët në rajon dhe në të gjithë Europën. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Integrim. Panorama Sport. Kuksi pa frena, do Souen dhe Lilen nga Skënderbeu. Gjithë si mesazh shkodranëve, më vjen keq por se falim vllaznin. Veriorët bëjnë plane me Champions, tentohen dhe dy menaxherët Qor Mehmeti dhe Fakic. Tirana, Ze Maria debat me Karabecin, ju qatë për superioren pse nuk festuat. Pra paskena, trajneri Tiranës i kërkoi llogari për sjelljen pas finales, as ju përgjigj kapiteni. Taku i shkel syrin Tiranës, do kthehem në Shqipëri. Speciale, kampioni rekordmen Vajnjo Afezoli dhe epoka e atletikës së tij. Shkëlqimi i rremi fundoreve të basketbollit shqiptar. Vllaznia, Kraja përmbys formacionin, rrezikojnë Sukaj, Lika dhe Vucaj, ish kapiteni Beqiri, kemi ende shpresa. Portieri, Partizani, Hoxha nuk luan në Vlorë. Buffon, lam të mirë Juve, por ndoshta nuk do të rriqem. Milan, nga Donnarumma te Bonaventura del lista e zezë. Spanjë, Reali do Mbappén, Mourinho, Ronaldo pengi Perezit, Gjermani, nesër luhet kupa. Muniu përshëndet me Lule Henkesin, kategoria e parë play-off. Vora dhe Vllaznia B e bëjnë fest, janë këto titujt kryesor të Panorama Sport për ditën e sotme. Ndalemi tashmë tek Sport Express, Fati mban Vllaznin B në të parën, Orikumi tani shpresat e Kamza. Danilo Alves mbetet vlonjat, Ze Maria Halili sot finalja e sezonit. Franca prezanton listën sa shumë hyje mbeten jashtë. Guardiola Sheik rinovon me Cityn deri në vitin 2021. 2-4 në majën e botës, Buffon e mbyll me Juventusin. Vora është e pabesueshme çfarë druri Elbasanit në finale. Gjitsi fundos vllaznin për mua është e rënd. Të kusht marrë një rog, heshtje totale për flamurtarin. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Sport Express dhe të shtypit të përditshëm për këtë ditë të premte datë 18 maj. Ja ku jemi rikthyer në studio, do të fillojmë njëherë me titujt kryesor të agjencive shqipfolse dhe ato ndërkombëtare. Do ta nisim me Radio Televizionin e Kosovës, rtklive.com. Zgjidhen gjyqtarët e kushtetuesës është titulli kryesor. Han, perspektive hapur për Ballkanin Perëndimor. Semi maturantët sot i nënshtrohen testit të arritshmërisë, diaspora flet në kuvend.
Muzeu i Kosovës shënon ditën ndërkombëtare të muzeve, PDK emëron drejtorët në komunën e Pjesë. PSG nuk humb kohë, josh Bufonin me një kontratë 2 vjeçare. Ymeri, këto janë ndryshimet në PSD. Janë këto disa nga titujt kryesor të Radio Televizionit Kosovës për ditën e sotme. Do të kalojmë menjëherë me titujt kryesor të Zëri.info, portali në internet i gazetës Zëri. Ndërtesa e qeverisë mbulohet me ngjyrat e komunitetit LGBTI. Të tjerë tituj Vučić nuk jam optimist për marrëveshje me Kosovën. Pacolli BE duhet i antarësoj vendet e Ballkanit Perëndimor në të njëjtën kohë. Rritet numri i kosovarëve që marrin nën shtetësi serbe. Haradinaj isha direkt me BE-n, presim lajmet mira për liberalizimin e vizave. Miratohet ligji për Prishtinën, Prizreni, kryeqytet historik. Thaçi firmos marrëveshjet me liderët e Ballkanit Perëndimor në samitin e BE-s. Haradinaj, çështje e javës lajmi për vizat, janë këto titujt kryesor edhe të Zërit për ditën e sotme. Ne do të ndalemi menjëherë me titujt kryesor të Koa.net, portali në internet i kohës ditore. Gjykata planifikon deri në qershor të përfundojë gjykimin ndaj Shukri Bujës. Zaev dhe Tsipras bien dakord e emri i ri i Maqedonisë, Ilindenska Republika Makedonia. Ministrit Lekaj i kërkohet shfuqizimi i udhëzimit administrativ për homologim. Probleme për maturën në Drenas, një restorant ankohet për ndërhyrje politike. Partido financuar me 200.000 euro u dha natyre tendera në vlerë 220 milion. Sipas mediave të Beogradit, Kosova në samitin e Sofjes prezantohet me fusnot. Komuna e Ferizajt zotohet të nisë këtë javë punimet për spitalin, opozita kundërshton lokacionin. Janë këto titujt kryesor edhe të Koa.net, portalin internet i kohës ditore. Do të kalojmë menjëherë tek Gazeta Ekspres. Thaçi e Vučić shtrëngojnë duart me zor në Sofje. Gjykata planifikon deri në qershor të përfundojë gjykimin ndaj Shukri Bujës. Berisha dhe Nano për plasje të fortë, banditi pështirë. Ministri Lekaj i kërkohet shfuqizimi i udhëzimit administrativ për homologim. Thaçi dhe Vučić shtrëngojnë duart me vështirësi në Sofje. Janë këto titujt kryesor edhe të Gazetës Ekspres për ditën e sotme. Do të kalojmë në Maqedoni tek Iliria News Agency inaonline.net. Me titull kryesor Porosia e qartë e BE-s nga samiti i Sofjes nuk pranojnë mandat të ri pa u zgjidhur konfliktet bilaterale. Lëshohen ekspres në treg 10 dhe 50 dinar të rinj pa hyrë në fuqi ligji për Shqipen. Kryeministre britanike në shkup, porosia e fortë për politikanët. Specialja kërkon burg për Gruevskin, Jasavita rrezikon. Skafisti që do të rrëzojë qeverinë e Ramës më kërcënuan. Sinani, Ali Ahmeti dhe Mendu Thaçi janë të dashuruar të njëri tjetrit. Reagimi i presidentit grek pas raportimeve për marrëveshjet e emrit me Maqedoninë. Hoxha ka 2 fjalë për Mendu Thaçin, pak kënaqësinë e LSDM për Amdi Bajramin, Zaev në dilemë. Metin Izeti, kandidat për ministër kulture i propozuar nga Besa e Gashit. Erdhi nga Britania e Madhe dhe bëri bashkë liderët shqiptar në Maqedoni. Janë këto titujt kryesor të Iliria News Agency inaonline.net. Do të kalojmë menjëherë me titujt kryesor të Journal.mk. Titulli kryesor, kryeministra britanike Theresa May arriti të bashkojë politikanët shqiptar. Kryetari i Çajirit Visar Gani ushtron sofrën e iftarit. Gjua maqedonase lihet anash në samitin e BE-s, MPJ dërgon reagim të administrata e BE-s. Arifi dhe Pendarovski i Lindeni është ajo që na bashkon. Weigl, Jean Monnet do të ndihmojë për zgjidhjen dhe do e sjell parlamenti. Në Tetov vazhdojnë kontrollet policore ndaj motociklistëve ekskluzive. Ilindenska Republika Makedonia do të jetë emri i ri i shtetit. Janë këto titujt kryesor edhe të Journal për ditën e sotme. Do të kalojmë menjëherë tek lajmpress.com. Në Reçic të vogël shumë shpejt mund të ketë vrasje. Shkup protesta në mbështetje të popullit palestinez. PSP-ja kërkon dënim me burg për Gruevskin. Kuçan BE-ja përballet me probleme të brendshme. Kim Mehmeti godet partitë shqiptare. Theresa May viziton Maqedoninë. Hulumtim shërim për mesagjerimit. 24 vjeçari nga Librazhdi vjet parat në xhaminë e Tetovës. Janë këto titujt kryesor edhe të Lajm Press për ditën e sotme. Do të kalojmë menjëherë me titujt kryesor të Iliria Press, gazeta shqiptaro-amerikane. BE dhe Ballkani Perëndimor me deklaratë të përbashkët në samitin e Sofjes. Gjua e vakët e BE-s rreth zgjerimit me vendet nga Ballkani. Në ishte njëherë lidhja shqiptare e Prizrenit. Thaçi nga marrëveshja finale do të fitojnë edhe Kosova edhe Serbia. Vdiq Richard Pipes, historian i ndryshe i Rusisë. Vučić, Serbia duhet të rregullojë marrëdhëniet me shqiptarët. Ekspertiza për vdekjen e Astrid Deharit dërgohet në Zvicër. Publikohet dëshmia e dëshmitarit X kam punuar me grupin Agron Xhafajt. Janë këto disa nga titujt kryesor të Iliria Press për ditën e sotme. Do të kalojmë te botasot.info. Lufta e Kosovës një ferr në tokë, ajo vjen keq për të kaluarën Vučić.
Koalicioni LDK vetëvendosje në horizont fundi i koalicioneve për interesa personale. Ndërpritet seanca kuvendit sharje dhe fyerje mes Alitit dhe Gashit. Samiti BE-s në Sofje, kjo është deklarata e plot për Ballkanin Perëndimor, tension ndërmjet Thaçit dhe Vučićit në Sofje. Serbia po ndihmohet nga mbeturinat e mbetura në Kosovë të shërbimeve serbe. Independent, Rusia ka kthyer syt nga Shqipëria. Diplomati Lauka tregon se cili është kërcënimi i jashtëm kryesor ndaj Kosovës. Janë këto titujt kryesor edhe të botasot.info, portali në internet i diasporës. Do të kalojmë tek ansa.it. Është portali i agjencisë italiane të lajmeve. Lega Nord dhe lëvizja pesyjet në frymën e fundit mbetet vetëm nyja e kryeministrit për të zgjidhur, pra çështja e emrit. Është ky titulli kryesor që vjen nga italianë, ndërkohë që Kina ka ndaluar importin e drithrave nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Frikë në Hawaii sërish shpërthen Kilauea. Janë këto titujt kryesor të Ancës për ditën e sotme. Do të kalojmë menjëherë me titujt kryesor të BBC-s. Trumpi dhe këshillat kontradiktore në lidhje me Korenë e Veriut, edhe poshtë modelin libian të zhveshjes pra nga programi bërthamor, dhe kjo ka alarmuar Pyongyangun. Është ky titulli kryesor i BBC-s, ndërkohë që investigimi i saj tregon se sa e lehtë është të gjesh një pasaport në mënyrë ilegale, një pasaport të Bashkimit Evropian. Ndërkohë që bëhem gati, përgatitjet e fundit pra për martesën mbretërore në Londër. Ishin këto titujt kryesor të BBC-s. Do të shohim edhe CNN-in për ditën e sotme me titull kryesor padyshim Korea e Veriut dhe takimi i mundshëm me Donald Trump, rritet presioni ndaj Kimit, por edhe paralajmërimet nga presidenti Trump. Ndërkohë se reportazhi tregon se si u drogua, u përdhunua dhe u vra më pas, si një vajzë 8 vjeçare zbulon problemet me të cilat po përballet India moderne dhe padyshim kanë dawni final nga martesa mbretërore në Londër. Janë këto lajmet kryesore të agjencive shqipfolse dhe ato ndërkombëtare. Ne do të ndalemi tashmë në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do të rikthehemi në studio me të ftuarën e parë për ditën e sotme. Do të flasim për linë ose varicela, por edhe për fruthin, edhe ai nuk është pak problematik. Eugenia Tomini nga ISHP do të jetë këtu.